Ditje, sot kam vendosur për gatit, për ditën e gjumo, elhamdulillah, një revani të shpejt edhe me plot shije, përbërse që na nevojitën për revanin janë, 4 vezë, të cilat i lidhën me një herë në këtë i në brenda, 2 pluhur për pjekje, një shëqer vanile, një gotë të qojt me vaj, 200 gram shëqer, 2 lukë të gjelës, griz, një gotë të ujit pak më të vogël me fanta, edhe 2 gota e gjysë të ujit pra me mirë. Se pare, si gjithmonë, i rrahim vezet me shëqirin edhe shëqer vanilën. Fanta pra e qesim 200 ml i përzina pra me mikser vezet derisa të bëhet një mos homogene ose kremoze. Vezët pra përzien dhe sa të bëhët kështo, mosa kremoze, shtojna grizën, fanta, griza për ndryshe në Shqipëri e quajnë me duket sa morlina, hedhin edhe bëhen përzina. E shtojna millin, pra 2 gota e gjysë mill, gota i ka 200 gram. Edhe gjysë kute. Shtojmë edhe 2 pluhur për pjekje, për ndryshe peciva. Furën e lëshojmë me unë zejpla në temperaturë 180 gradë. Është goti, tash e largojna mikserin, kështu duket edhe brumi, tepsin e cimut kështu, e lyna me vaj, ku edhe hedhe brumi. Është një revani shumë e lehtë, shumë e shishme, edhe po ashtu shumë shpejt. Furën pra kemi nxej me parë në temperaturë 180 gradë. E shkonim pak shto të pësi. Me dorë edhe shpina pra me u pjek 180 gradë. Një jashtë pjekur edhe shikojna pra në furë. Brenda me një rëmujse të dhëmve, pra është pjekur edhe nxjerrim prej furrës. Këtë video të shtëpisë po bëj brenda, sepse ma kanë kërku disa botra, se si duket pra shtëpia brenda. Kjo është dhoma e pritjes. Edhe kuzhina.
shoku edhe shkojna me njëherë tek Revania, e cila ka pi shërbetin edhe duket kështu. E lëm vetëm pak të ftohet edhe e prejna me njëherë. Për një hedhëm kokos. Dhe Revanin e kemi qitë pra në pjota, edhe duket kështu. Ju ju përshëndes për zemërsisht nga Kosova ju ne bukur, ju dëshiroj ditën e mbarë, deri në recetën e radhës, miru pafshim.